Prokuroria e Korçës ka proceduar penalisht 19 punonjës të drejtorisë së policisë Korçë dhe të drejtorisë së kufirit e migracionit dhe dy përfaqësues biznesesh në fushën e hotelerisë, si pjesë e një grupi që mashtronin me fatura fiktive për dieta dhe shërbime të tjera të pakryera. Ndaj 19 efektive të policisë, gjykata e Korçës ka caktuar masën e pezullimit nga detyra, që është ekzekutuar nga agjencia për mbikëqyrjen policore për rajonin Elbasan-Korçë. Mes tyre janë dy efektiv me gradën drejtues dhe dy të tjerë me gradën kryekomisar, ndërsa në hetim janë disa inspektorë të thjeshtë dhe specialistë të zyrës së financave. AMP për një vidi kishën në hetim dhe me metoda speciale ka arritur që të dokumentoj abuzimin që 19 efektivët e policisë dhe dy qytetarve që kanë arritur të vjedhin fondet nga Frontex. Ky grup për një periudhë të gjatë kohore kanë falsifikuar dietat duke përfituar shuma në euro. Një dietë ditore e Frontex është 50 euro, ndërkohë që për një efektiv apo drejtues janë lëshuar edhe shërbime fiktive nga hotelet me dokumente të falsifikuara, edhe për 20 ditë rresht apo edhe më shumë. Efektivët në këtë mënyrë merrin përmes vjedhjes shuma nga 1000 deri në 2000 euro në muaj, me pretendimin se kishin shërbyer në zonat kufitare. Hetimi është rritur për periudhën 2020-2024 dhe të proceduar rezultojnë veç punonjësve të policisë edhe drejtues të niveleve të larta. Sipas burimeve pranë prokurorisë, thonë se abuzimi financiar deri në këtë fazë të hetimit arrin në vlerën e 400.000 euro.